Me sloganin jeto më mirë shpenzo më pak, prej 3 vite Shpar Albania është prezente edhe në qytetin e Korçës, duke sjell cilësi dhe risi, me një gamë shumë të gjerë produktesh të cilat vendosin një standard të ri për tregun e vendit ton. Ofertat dhe produktet më të mira në treg kanë qenë dhe do të mbeten moto e rjetit të supermarketeve Shpar. Si sot 3 vite më parë u hap supermarketi i parë Spar në qytetin e Korçës, pranë zonës pazarit. Premtuan që do jemi pranë klientit korçar me ofertat më të mira dhe produktet unike cilësore të brendit Spar dhe Despar, të cilat importohen nga vendet më të zhvilluara të Evropës Perëndimore, si Holanda, Italia dhe Austria. Falëmbështetjes së klientëve ne u rritëm dhe u zjeruam në 4 markete brenda 3 viteve, tek pazari, tek Radio Korça dhe tek bloku i ri sportit. Në gusht të vitit 2020 u zjeruam dhe me supermarketin më të madh në zonën e Juglindjes, më saktësisht në qytetin e Pogradecit me një hapësi shitës prej 1400 metra katror. Risi për këtë market në Pogradec është dhe marka Jumbo. Juftojmë na vizitoni të gjithë dhe të përfitoni nga ofertat e fund vitit dhe të ditëlindjes tonë. Edhe njëherë gëzuar për gjithë klientët, Krishtlindje dhe vitin e ri. Tashmë prej disa kohësh në njërin nga marketet më të mëdha në Pogradec, në Spar, është bërë pjesë e Jumbo-s, në të cilën kemi një gamë të madhe produktesh, qofshin këto produkte për në shtëpi apo dhe produkte festive, lodra për fëmijë, sidomos produkte festive, të cilat i kanë dhënë një atmosferë shumë të bukur këtij marketi. Në këtë 3 vjetor, Spar Korç vjen me shumë oferta për të kënaqur klientët e saj në këtë fundvit dhe me premtimin për të ofruar maksimumin në shërbim, cilësi dhe shumë llojshmëri në produkte, ndër të veçantat e këtij rjeti supermarketesh janë produktet bio unike që mbajnë logon Spar dhe Interspar. Gjatë vitit 2021 do të hapet edhe qendra më e madhe tregtare në gjithë qarkun e Korçës, pjesës së cilës do të jenë edhe markat më të njohura europiane si Jumbo dhe LC Waikiki. Spar Albania pjesë e grupit më të madh ndërkombëtar në vend, grupit Balfin.